Drita nuk mundi ta shihte djalin e saj që kur ai u lind. Historia e një nëne e cila ndroi jetë sapo Shahin erdhi në jetë. Kjo ngjarje tronditi shumë familjen Gerdani, nga Rokopoli i Beratit. Që herët kalvari i vuajtjeve në këtë familje nis që kur Drita dhe Muharemi vendosën të krijonin familje në vitin 1966. Edhe pse marrëdhënia mes tyre ishte e mirë, diçka e mundonte çiftin. Drita kishte lindur me vrim në zemër, dhe që e vogël ishte kuruar nga kjo sëmundje, sëmundje të cilën fatkeqësisht e trashëguan dhe tre fëmijët që erdhën në jetë, Gëzimi, Lulzimi dhe Elida. Drita aso kohë punonte edukatore, kurse Muharemi merre me mirëmbajtjen e rrugëve. Drita mbetet sërish shtatzën. Në vitin 1979, edhe pse pati mjaft probleme, solli në jetë fëmijën e katërt, Shahinin. I vetmi që nuk e trashëgoi sëmundjen e nënës, ai u lind më 5 maj të vitit 1980 në qendrën shëndetësore në Rokopol të Beratit, një fëmijë i cili i gëzonte shëndet plot. 10 ditë më pas, nëna ndroi jetë, edhe kjo i tronditi mjaft familjen. Për shkak të kushteve, mungesës së gjendjes ekonomike edhe shëndetit jo të mirë që kishin familja Gerdani, vendosin që djalin e sapo lindur ta çojnë në shtëpinë e fëmijës Berat. Për 2 vite me radh babai takoi rregullisht me të birin. Deri në momentin kur nga shtëpia e fëmijës Berat, ju dha lajmi se djalin e kishin transferuar në shtëpinë e fëmijës në Fier. Muharemi shkonte shpesh për t'u interesuar, e lidhur me djalin e tij, por pas disa muajsh dhe përpjekjeve të vetme të një babai, i thonë se djali kishte ndëruar jetë. Muharemi nuk hoqi dorë kurrë në kërkim të fatit të Shahin Gerdanit. Sot ai është në kushte të rënuara ekonomike, i tronditur nga humbja e bashkëshortes, pas vdekjes së saj. Dy djemtë e tjerë ndëruan jetë nga sëmundja që trashëguan nga nëna. Vajza e vetme jeton në Itali dhe ajo e kuruar me vrim në zemër. Muharemi jeton i vetëm me breng dhe dhembje, të di të paktën fatin që pati Shahini, të cilin nuk e pa më që kur mbushi 2 vjeç, ndërsa sot është 39 vjeç. Me mua në studio Ali Dervishi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe në këtë studio. Ju faleminderit, mirë se u gjej. Vllai të ndjerës Drita, që nuk mundi dot të ta shikonte djalin e saj. Po. Mbrëmjen e sotme jemi në kërkim të nipit tuaj. Po. Do t'jap të dhënat, do t'i përsëris, edhe pse i dëgjuam nga inserti i përgatitur nga kolegja Elda Lamja. Po. Shahin Gerdani, nipi juaj, erdhi në jetë në 5 maj të vitit 1980. Në qendrën shëndetësore në Rokopol të Beratit. Vokopol. Vokopol të Beratit. Një fëmijë i cili gëzonte shëndet të plot. Po. 10 ditë më pas, nëna ndroi jetë dhe po. Kjo e tronditi familjen tuaj. Patjetër. Për shkak të kushteve, mungesës së gjendjes ekonomike dhe shëndetit jo të mirë që kishte familja Gerdani dhe më saktë kunati juaj që ngeli i vetëm, vendosi që djalin e sapo lindur ta çojnë në shtëpinë e fëmijës Berat. Berat. Në befotrofin e dikushëm të Beratit. Po. Për 2 vite me radh, babai takoi rregullisht me të birin, deri në momentin kur nga shtëpia e fëmijës Berat ju dha lajmi se djali ishte dërguar në shtëpinë e fëmijës Fier. Po. Dhe më pas aty merr një lajm që fëmia ka ndruar jetë. Po, nëse. Dhe shkëput kontaktet babai me djalin. Po, gjatë kësaj kohe e kthyem në Fieri, erdhi gjallë aty, ai takoi prap ky jati Muharemi. Edhe në qytetin e Fierit. Edhe në qytetin, mbasi u kthyen në Fieri, se ata i thanë aty ato i thanë që ka shkuar në Fier, po do ashtu prap. Si duket për një ngarkesa, nuk e di pse e çuan në Fier. Edhe eri eri kthyen po prap aty. Edhe vinte takonte ky bile jo 2 vjet, po 2 vjet çajys. Vinte takonte e shifte atje, i zvarr thoshte. Si sot këtu tani jati, se këtu vinde të shpesh që takon. E kuptoj. Për shkak të moshës të shëndetit të ti, ishte po, pa mundur ta kishim po, babajnë e Shahinin në këtë studio, dhe jeni ju po, sot mbrëmjen, po, mbrëmjen e sot me në këtë po, studio. Bilu, vajta para disa ditës, bisedova me tjati se ishe më në kontakt me këtë fëmijin këj, Muharemi. Po, Muharemi. Edhe mi të regojnë gjarin një për një, mbas ju këthyre në afjeri, vajtje takoj prapat e disa herë. Sa muaj? Është takuar me djalin në momenti që vajti në shtëpinë e fëmijës Fier. Po, jo atje nuk e takojnë. Nuk e takojnë. Nuk e takojnë. Vetëm në Berat e ka takuar. Në Berat, se zvajti në Fier. Pra, deri në moshën 2 vjeç e gjys. 2 vjeç e gjys. E ka takuar djalin në Berat. E ka takuar në Berat dhe përfundimisht mbasi vinë shpesh ose fëmija ishte ai, pavarësisht se ai tronditur shumë nga e shoqja dhe ata. E shoqja se ajo kishte vdekur atko, se këta të tjerë vdekin më vonë. Një dramë në familje. Po, shumë dramatike është. I thonë që ai fëmija ka ndërruar jetë. Mirë, thotë, shti bëjmë,
Ku e është? Po jo, nuk lejohet të vesh ti ta shikosh varri, nuk lejohet. I thonë ato i fermierët që ishte këtu aty ku vinte tek. Punojset në këtë institucion. Në atë institucion. Po ti do paguash lekët, i thonë. I futën edhe një klauzol tjetër aty, do paguash lekët, që si ishte atë se duket kja abuzim ar nuk. Se edhe tani ky sesion të ka edhe një kohë të gjatë. Do paguash lekët. O po mirë thotë ky, po më tregoni ku është varri. Për çfarë do i pagonte këto para? Të varrimit. Të varrimit. Të varrimit. Po. I ka kërkuar lekët. Ato. Nuk pagon. Çi bie viti diku 83? Po, po, 80-të ka ardhur një djali, diku në vitin 1983 i thonë që djali ndroi jetë. Ndroi jetë. Në shtëpinë e fëmijës në Berat. Fjer. Në Berat. Në Berat? Berat, Berat. Po Berat i çoi në Fjer dhe në Fjer ka ndruar jetë. Jo, në Fjer i erdhi, ha, që e kishin mbajtur 2-3 javë e kishin mbajtur në Fjer. Sepse çuan në Fjer. Dhe më pas rikthyen sërish në Berat. Edhe si, po. Në murat që lëpjes një lagje Beratit poshtë. Atje vinte ta kontë. Ishte befotrof i vjetër në këtë zonë. Atje vinte ta kontë shpesh. Pastaj përfundimisht ta ndroi jetë. Mirë, shkoj ta shoh atë varrin ku është. Në një kohë që është absurditet që si ti mund ta varrosësh pa njoftuar familjen, djatin, se ku vinte se gjersa ishte në kontakt. Ishin detyruar ta njoftonin për çdo problem fëmijën. Ndryshe kur nuk ke kontakt. E kuptoj, dhe keni të drejtë. Ashtu se tani ç'është kjo? Vdiq po shumë mirë, dakord. Të shkoj ta shoh. Ndërsa po humbi kontaktin është tjetran, se bile mua më kujtohet sikur ka qenë me ligj ajo që po qesë ti nuk do mbajë kontakt, i hiqin ato të drejtat prindërore. Të drejtat njohje edhe ashtu. Po ky gjersa vinte 2 vjet e gjys. Kështu që Muaremi është ka qenë më sakt babai i katër fëmijëve. I katër fëmijëve. Gëzimi ishte i madh, një djalë i madh. Edhe ai ndroi jetë në moshën 25 vjeçare. Me sa ndroi jetë djali i madh i Muaremit. Me ishte një sëmundje kronike me zemër, mirë në zemër. U shtrua në spital ndaj disa kohë, po që edhe momenti bile vazhdoi edhe mbaroi shkollën ai. 25 vjeç. Edhe u fejua, do ta martonim. Atë ditë që ne do ta martonim ai. Në ditën e ti të dasmës sa i ndron jetë. Ditën e do hapnin e këngët që si zakon që ka ajo zona ndë. Ndron jetë. Ishte bile në spital, në Skrapar. Ngeli mua ky, mua Remi pasandaj me dy fëmijë. Kishte dy gota. Një lulëzime që e quani dhe kjo Elida që është në Itali. Elida, Elida që ka denoncuar. Po që ka bërë denoncimin këtu. Për erë të parë në emisioni pa gjurmë, po. Ka shumë. Edhe kjo vajza tjetër, vajte në 24-5 vjeqe kjo, u martua dhe kjo atë një katun të Beratit, vajte kjo, edhe kjo dhe iqë këtu në Tiranë, në spital. Bile që u shpejtua ajo pa neve, do të kishim, u përbeja dokumente dhe të qonim në Turqi. Për operim. Edhe ajo nga zemra? Edhe ajo, në spitali në dyshi këtu në Tiranë. Dhe atë ditë që unë të vija të ashu, kontatova me doktorin ati. Ishte Hajlia Lushani e kishe në atë këta, të zemrës, në të spitali të dyshi ati. Në thonë që më mirë mos e nisni për në Turqi se do vdes rrugës, se kishe shkuar në gram të fundit me i fjallë. E kuptoj. U detyruam, ose u të rohoj, ka jo. Ndajtë me se kjo goca që eshtë Itali, rrinde i shërbet e kësa jetë. Motrës. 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 Zoti Muarem humb dhe fëmijën e dytë, në moshë madhore. Edhe fëmijën e dytë. Po nga zemra. Po nga zemra. Të trashguar nga nëna? Po. Nga motra juaj? Nga motra juaj, vuante ajo. Ishte një lloj sëmundje kështu. Diç përpara fëmijëve apo pas motra? Motra, diç para fëmijëve, vdiq sa lindi këtë fëmijë në vitin 1980. Po, 1980. Vit ditë pas erdhi në jetë Shahin Gerdani. Shahin Gerdani, vdiq. Nga zemra, edhe motra juaj. Motra. Pastaj këta më vonë. Mi po ha një edhe ky, prandaj Muaremi është bërë shumë shpirtërisë. Ik një fëmijë, ik ku e shoqja, ik një fëmijë, ik tjetër ky habiti fare. Po ik më. Përfundimisht kjo goca që është tani shkoi në Itali. Elida. Elida. Edhe ka krye me sa dim në një operacion në zemër. Pasi edhe Elida e kishte të trashëguar. Edhe Elida. Edhe ekziston, është martu me të shoqin. Ka në një fëmijë, një kam për një fëmijë. Është ndoshe mirë. Po fëmija është 10-12 vjeç, 13 vjeç sa është. Elida në fakt të shlutur
Që ti ești ti pjesë po, emisionit tani, pa gjurë. Po, tani, me që ajo është një larkë dhe s'ka mundë si ti ndjeki këto emisionit të vi këtu, ma ngarkoj mua këta. Së shbarkë, se unë kam e detyrimi ka shi. E kuptoj drejtë. Në kërkim të Shahin Gerdanit, po. Që Shahin Gerdani ishte fëmija i katërt. Fëmija i katërt. I motrës tuaj Drita dhe Muharremit. Po. Tre fëmijët e pare trashëguan këtë sëmundje, po. Këtë sëmundje nga nëna, po nuk e dim nëse Shahini, djali i Muharremit. I Muharremit dhe i Dritës, fëmija i katërt. Po. Mund ta ketë trashëguar. Jo, tani gojdhën është kjo, ai mjeku. Po. Që kishte bërë vizitën. Do ta nxirrte atë ditë që ndroi jetë motrak, se bisedova një ditë në telefon me atë mjekun, edhe më tha që atë ditë që unë do ta nxirr ajo ndroi jetë. Edhe bile ai sigur ka thënë që nuk vuante ky fëmijë. Pra fëmia i katërt gëzonte shëndet të plot. Plot se kishte ngjan nga jati, se varet nga reagon ajo trupi. E kuptoj. Mund të reagojë nga ema ose nga jati. Ai sot do të jetë 39 vjeç. 39 vjeç. Nëse vërtet është në jetë dhe nuk ka ndruar, jetë është larguar nga kjo botë, ashtu siç i kanë thënë babait të tij Muharremit pas 3 viteve, ku ka qenë 2 vjeç e gjys, pa mbushur 3 vite që ka ndruar jetë. Këtë informacion e mori nga Befotrofi i qytetit të Beratit, që tashmë nuk ekziston më ai Befotrof. Po dokumentat duhet ekzistojnë? Absolutisht, diku janë shkruar. Diku janë shkruar, do në qofse ky, është e vërtet që ka ndruar jetë. Se tani, kur ndroni jetë, para se të vërot, ka i pi krizin atje, në se ndroni jetë, e do mbush e shkartela. Këtë kartel dhe këtë dokumenta nuk i mori asë njëherë për në atje uaj, Muharremi. Nuk e adhan, bile i zanë që nuk lejot dhe shkevari. Pasaj këme kishe i tronjë dhe shumë, thash, nuk e ndoj që në atë kohë. Por ama, këtë ditë se mund që, si ka mundësi që ti të varosë një fëmijë, pa kartel, pa kështu, absolutisht. Prandaj neve po fillon të kërkojmë që na jep kartelën që ka vdekur, mos kërkojmë më. Po qëse, po ja është birësuar, e ka birësuar filani, lutam bajaj, s'ka problem, se e ka rritur. Por ju e besoni ama, që ai është në jetë. Është në jetë. Dhe është birësuar. Është birësuar. Po tani se ai nen dhe bab biologjik e kishte këta? Absolutisht. Ha të lumt. Dritën të ndjerën edhe Muharremin. Edhe Muharremin. Këta ka biologjikë. Ndërsa prap se prap, që se ka birësuar të kush. Dhe e ka rritë. Ju nuk t'ja prish një jetën, familjen. Jo, absolutisht, të njife, pas, në raj, le ta mbaj, në qëse eshtë një jetë. Ta mbaj, se e ka rritë, e ka bërë një jetë, dhe, por ama, edhe ky, ka nevoj për një nen dhe një baba, për në nene se të mësoj të vërtetën, po, të mësoj të vërtetën e prindërve biologjik. Vërtetën, po. Ali, ne kemi nisur kërkimet në qytetin e Beratit, po. Aty ku nisë Zanafilla e gjithçkaje. Unë në këtë moment do të lidhem me gazetarin ton në Berat, me Artan Diko, për të mësuar kërkimet që ka bërë ai. Do ta dëgjojmë bashkë këtë telefonat. Mirëmbrëma Artan. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Jemi në kërkim të Shahin Gerdanit. Ka ardhur në jetë në 5 maj të vitit 1980 dhe u lan në Befotrofin e qytetit të Beratit. Një histori që ju tashmë e keni marrë nga gazetaria jonë Nina Cekaj dhe keni nisur kërkimet. Ku keni kërkuar dhe çfarë keni zbuluar? Artan. Deri tani ne kemi kërkuar do më dhe të ish Befotrofi, tani që e qendra unë jam si ju, takuam drejtoreshën, apëm dosit atje dhe dosit nuk ishin fare në të Befotrofi. Në asa drejtoresha e ish Befotrofit që duhet të vini tek arkivat, po, jo ne po familja e tyre, e ikë atë personi që kërkohet. Pra, duhet jetë familja që të bëj një kërkes në arkivën e qytetit të Beratit për të tërhequr këto dokumenta. Po. Pasi ne si gazetarë se kemi të drejtën. Jo, ne nuk në lejohet fare asë ne, asë një njeri, përveç familjes, në një që t'i katë, nëse ka vde, kur sa në, ose nëse diçka, po? Ka i ka ndohë personit, duhet të vejtë, të dërgojnë me postë dhe me antë postës, ata dhe i dërgojnë dokumentin që kërkohet. E kuptoj, unë të falenderoj Artan që sa po e morët historinë nga stafi emisionit pa gjurëm shkuat në këto institucione trokitët, edhe pse nuk e një marë informacioni pasi nuk është e drejt, duhet familja ajo që duhet të bëj një kërkes dhe më pas të marë informacioni se çfarë ka ndodhur me Shahin Gerdani që sot du t'je 39 vjeç. Të falenderoj Artan dhe dojmi bashkë në kontakt pasi kemi të tira historinë në qytetin e Beratit për trajtuar bashkë. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Ali, e dëgjuat Artanin, po. Që do të bëni një kërkesë zyrtare
të drejtojnë një arkivës e qytetit të Beratit për të tërhequr dokumentat dhe të zbulojmë çfarë shkruan në këto dokumenta. Nëse vërtet ka ndruar jetë nipi juaj në vitin 1983-shin, apo është birsuar, që të gjithë besojmë që ai është ndoshe mirë dhe është birsuar. E gëzojmë gjithë kjo, gëzojmë, por ama fakti që ndronë tani që në rrasë se ka ndruar jetë, bjerë dokumentin, se mund të bërë edhe shverishe. Me sa kemi dëgjuar... Por unë të premtoj, së bashku me gazetarin ton Artan Diko, kur ju të udhëtoni drejt qytetit të Beratit, do të takoni gazetarin ton aty Artan Diko, i cili do t'ju presi, do t'ju dërgojnë në të institucion dhe t'i marrin të dokumentat. Dhe nëse aty do jetë shënuar fjala birësim, do jemi të gjithë të lumtur, pasi dim pastaj se si do t'a kërkojmë... Është tjetër, është teme dyta, jo. Po e para është që ne duam të vërtetën, është birësuar apo ka ndruar jetë? Ka ndruar jetë. Bërim. Se ka epikrizë, ka dokumenta, ka kartela, u ka lloj-lloja, se ta mund ta hedhin në kosh, ose lum. Prandaj ne kërkojmë. Ju keni shumë dyshime, por unë uroj dhe shpresoj që ai të jetë shëndoshë mirë. Dyshimet lindin nga këto që ata nuk kishin të drejtë. Ta varrosin një kufum, pa dinit prindi. Pa njoftuar familjen. Pa marrë pjesë prindi. Keni të drejtë. Ali, ne për herë të parë prezantuam këtë histori, një histori vërtet e dhimbshme, na ka prekur të gjithëve. Historia e motrës tuaj, e cila ndroi jetë në momentin që solli në jetë Shahin Gerdanin, nipin tuaj. Ne në ditën e vijim do ta risjellim sërish këtë histori, pasi ne duhet të kërkojmë, të mbledhim informacione dhe do kemi dhe një lidhje direkte me Italinë, aty ku ndodhet mbesa juaj e cila po na ndjek live në këtë momente. Dhe unë e përshëndes Elida. Gjithashtu. Të falenderoj që të pata mbrëmjen e sotme. Faleminderit. Dhe uroj dhe shpresoj. Edhe unë ju uroj ju si staf, gjithashtu dhe emisionin Gjurm. Të falenderoj. Të arrim në gjurmë të këture personave që kërkojmë çdo mbrëmje këtu në Report TV. Të falenderoj, Ali. Faleminderit edhe unë gjithashtu ju falenderoj. Të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për mbrëmjen e sotme. Bashkë do takojmë nesër. Mos harroni, nesër jemi live ora 19 këtu në Report TV me të tjera histori, me të tjera dëshmi për njerëz të humbur që kërkohen në këtë studio. Deri atëherë, natën e mirë.